Serbia nuk u mjaftua me kaq. Ata kryen masakra edhe në vendet të tjera të Kosovës, sikur sot 25 vite më parë serbët kryen masakër edhe në Vushtri. Gjatë 22 maj të 1999-ës, qytetarët e Vushtris kanë përjetuar tmerre të rënda nga makineria vrastare Slobodan Miloševićit dhe njësitë e Arkanit. Në këtë ditë shumicën e qytetarëve i kanë larguar me forcë nga shtëpitë e tyre dhe i kanë detyruar të grumbullohen te vendi i njohur Tevarezat në qytetin e Vushtris. Nga gjithë kjo katra hur e dhimbshme, më së rëndi pësuan 68 shqiptarë që kishin mbetur në shtëpinë e Kahriman Pasomës. Më pas ata shqiptarët janë torturuar në forma shënjërzore, pastaj janë ekzekutuar të gjithë, shumica me një plumb në kokë në ballë.